Që kjo koka shumë interesant. Po, këtu. Okej. Mo këtu s'jam për Mu këto ketë vogla në vi. A, po super. Të brendshmet. Ue. Do të shumë, shumë, shumë shpejt. Po do do bëjmë bukur. Po pra, po do të bëjmë shpejt. E di s'kemi kohë. Po e kam. Dyshi. Okej. Treshi. Do të shumë shpejt. Shumë shpejt. Është vetëm problemi te pjesa e ju. Ku do i provojmë këto në... Në... Në tualet? Po. Kjo që nga shumë. Shumë. Këto, si dal, du të mja blej, direkt. Imagjino ta i fali këto që kemi. E. Sonova ku mu bo gati? Jeans me Na mi sta qeli shto. Ester, rregullo mikrofonin. Po je prit. Jena në hall. Po. E, Po s'të ka marrë kështu ja. okej. E morë të ka paketa aty. Po. Po që ti ku e futi duart? Ha? Poshtë meje. Hë, hë, e ishte lart. Një. Do ta shkrijojmë gjithë kështu? Këto qenë kanë të verdha dhe të ve- një të verdha tjetër. Ha? Dy bluza më thanë verdha me të verdha qenë kanë më të ndoja. A të verdha të kanë qenë. E ke jashtë. Ja ka dhe trasa, Andre. Kjo që kjo është. Ja krijojmë këtyre një Po kjo bluzë unë vesh me bluzë pa brekë të dash. dy dy Andrea në Plevicë. Po vi unë shpejt. Do të bëjmë shumë shpejt, o Ester Nena. Po qa të bëj tani se unë isha si nga gjumi, unë s'do dal Provuar. Mirë, mirë, po jo të kam fytyra, e kati. Duhet shumë shpejt. E kemi marrë sikur jemi. Dhem? Jo, tash jo from Se ke ly me ndonjë gjë? Thjesht me vaj ullini e pjek ashtu? Jo, ka pushërish. Vesh më kanë zonë gjumja. Okej, po ti, edhe do të Manduelito, ti mund të jesh kështu vër dhe një kollare. Kështu si e. Po juria është, e kupton, janë stilistë të njohur të fushave përkatëse. Ti e rimi. Po ju tash i ikni që ne t'i provojmë këto. Okej, okej. Qa the? Dilni për jashtë. Ah, të dalim për jashtë, ja, unë po flej. Na, mund ki dalim merak. për jashtë da? Ja, Janë do të ngre të bësh gati. gati jam unë, unë e mendoj një herë, pastaj e vesh. Nuk rri para dollapit dy orë. Shumë më ka. Oh. Ha, të thanë. Ah, mirë, na falni. Është më mirë të jemi të qetë përpara vlerësimit, se kemi, domethënë, në dorë të ardhmen e modeleve që nuk e di, do, nesër do shesin Veshkat. Produkte kombëtare të papara. Apo jo? Për ça do ngatërrohesh ti? U këpute ti tu ngatërru. No, ne jo që të ato. Shumë, shumë, shumë kritik. Po, me mikrofon aty. Me? Me mikrofon. E kupto? Hmm? Ose jo. Unë jam shumë kritik. Nuk e di, këtë duhet ta pyes. Ti je një komplet. Pse? E, ç'na që? Pse ofendon, o stilist? A mund dalim jashtë neve Andrea? Po, mund dalim. Mundem, okej. Tashi duhet të t'i provojmë e të lyemi e nuk është punë e vogël. Domethënë, unë e di që duhet kohë. Minara. Po pra. Por tani as duhet t'i provojmë një herë. As po po bëjmë ne, s'po rrimë kot, që kur na u tha. Hello. Po. Faleminderit edhe unë për ju. Edhe ju në juri, pse? Po. Sa e lexova lajmin, u gëzova, të them drejtën. Edhe unë po gëzohem për ju. Pse ju jeni aty? Absolutisht. Oh, sa mirë, po më vjen mirë. Pas kemi mu kënaqë së bashku. Patjetër. Po. Oh, më fal? Po. U imi? Po zime, qebe mimi. Wow. Momentet më pozitive Wow, për vesh. wow. Wow, wow. Më pëlqen. A je edhe ti në juri? Në juri jam i një. Në juri. Jam komplet juri. Unë provu këtë tashi. Ua, që lodhe. Që këmish po tash ka shumë mund la. Ding, ding, ding. Nena, rregullo mikrofonin. Ester, rregullo mikrofonin. Ester, rregullo mikrofonin. Ai thotë rregullo mikrofonin, kjo thotë një minutë. Ec me drejt atë. Të marrë të drejt. Fuste zeza. Andrea, e ti po më fuste zeza. Qa the? Fuste zeza, qa dhe zeza. Po, apo ta me do vesh kohë. Ka kështu sprite flokësh? Ai Zefi, eh? Po jo. Christian Dior. Ej, po, puka. Jo. Nga familja Dior e, Nga familja Dashnor. Me Malie. Nga familja Dashnor. E kujtoj me mallën Po kishte veshje hip hopi aty? Po. Ç'ke dha me mua, burr? Po në stilin tim. Mhm. Ha? Me grep, veshje hip hopi? Ha, po, e ka. Ka në zë. Shi, sa të dush ke. Andrea, mirë kështu? Kështu e mirë? Kështu. Po, shumë, kështu me xhinse po, po jo me ato pandofle. Me xhinse me pandoflet. Kroksa? Po. Jo, vishi të zeza. Nuk du vlla. Me këto du me dalë. Vetë se përton me shku e marrë ato. S'po përtoj, se atje kam me shku, po s'du mi vesh. Kroksa, juri me kroksa. Nuk më vën asnjë, unë tallim A vetëm. s'po të bojnë, ha? Shpirt s'më vën asnjë. Po unë ti qa. A s'po mi kombinu me në sen tjetër, mi thonë për shembull veç modeli. Do të shkët atë kombinim me thonë. Po një. Çe, për për një unë do ta kuptoj. Ja, po. Arnoj, qysh me janë? Me pa atë me ta veshi dhi ashtu kesh shmëri. Qa që ka, më nxjerrni mua, ë, lënë dhe njerëz me mua, më doni nxjerrni mi. Po.